sign? Where's the sign gun? I will first of all let you know what the I will open the meeting. Then some of you assembly members will have a speech. Good. And you will be the last one if you don't mind. Okay. No, of course. And you will receive a letter. Besoj që mundna me fillu. Son? Po, anë sant, ndërkohë. Të ndëruar zonja dhe zotrin, të ndëruar banor të fshatit Reçak, të ndëruar anëtar të Kuvendit, ju gjithë që jeni prezent sot këtu në sallë, i nderuar zotri Ram Shavoni, i mbledhjuari i Masakres së Reçakut, zotri Qorolli, të ndëruar ju gjithë përfaqësues të subjekteve politike, Rom, doktor Përparem, komandant Ferizajt, ju banorë të fshatit Reçak, mirë se keni ardhur në këtë mbledhje përkujtimore për në nder të përvjetorit të Masakres së Reçakut. Në emën tuaj dhe në emën timin, kam Derin që sot prezent në këtë seancë përkujtimore e kemi mikun ton, e kemi ambasadorin William Walker. Kërkoni gjatë të ashtu, me lejoni që t'i përshëndes edhe mysafirët që janë me zotin ambasador Walker, bashkëshorten e tij, si dhe miq tjerë, sa goshin, ashtu. Të nderuar anëtar të Kuvendit, përfaqësues të subjekteve politike, sot jemi mbledhur këtu për një arsye të shajtë, për ndërru kujtimin e të rëndëve dhe të gjithë atyre që sakrifikuan, dhe gjithë atyre që ronë në masakrën e Reçakut që ne sot jetojmë të lirë. Në fillimisht, ju kërkoj që në 1 minutë eshte të ndërroj martetet e Reçakut dhe dëshmorët e ushtrisë shëndetare të Kosovës në mbrojtje të qytetarëve të Reçakut. Për ndërru kujtimin e të rëndëve dhe të gjithë atyre që sakrifikuan, dhe gjithë atyre që ronë në masakrën e Reçakut që ne sot jetojmë të lirë. Në fillimisht, ju kërkoj që në 1 minutë lavdi. Fillimisht më lërni të konstatoj korumi prezent të anëtarëve të Kuvendit, gjithsej në sallën e Kuvendit i kemi prezent 12 anëtarë të Kuvendit, ju falenderoj gjithë juve që jeni prezent, falenderoj gjithë ata që kanë mendim ndryshe nganjëherë dhe nuk mund për shkaqe ndryshme të jenë prezent. Mbledhja e Reçakut nuk është thjesht një ngjarje historike, ajo është dhimbje e qytetarëve të Kosovës, është dhimbje e çdo familje që kanë humbur një të dashur, është dhimbje e çdo fëmije që rritet me kujtimin e një të kaluare të dhimbshme. Pra sot nuk jemi këtu vetëm për të kujtuar, por jemi për të reflektuar se çfarë na mëson historia. Çdo jetë e humbur, çdo sakrificë na mëson që pavarësia, liria dhe dinjiteti i njerit janë mbi gjithçka tjetër. E du përmenda diçka tjetër të rëndësishme, sot në këtë seancë të Kuvendit nuk kemi dallime politike në këtë sallë. Sot partitë, bindjet dhe interesat e gjithë njerëzve të tjerë, gjithë tonat personale nuk kanë fare rëndësi. Sot ne jemi gjithë qytetarë të Reçakut, jemi banorë të Reçakut, dhe kjo është ajo që qytetarët e presin prej nesh që të kemi një unitet dhe kujdes për kujtesën e tyre. Në emër të Kuvendit dëshiroj të theksoj se me këtë veprim simbolik, pra me këtë mbledhje përkujtimore, ne sot e nderojmë masakrën e Reçakut, duke shprehur respektin tonë përjetshëm ndaj familjeve të tyre. Por le të mbetet ky një akt i vogël, por me kuptim të madh, që na kujton çdo ditë se kujtesa dhe respekti nuk mund të harrohen. Në fund, do të mbyll fjalimin tim me një porosi shpresë dhe përgjegjësie, le të jemi gjithë të unifikuar,
le të jemi gjithë mbrojtës të kujtesës dhe të armës së Reçakut. Le të punojmë për një shoqëri ku dhimbja e kaluarës shërben si mësim dhe frymëzim për një të ardhme më drejtë, më të lirë dhe më të sigurt për fëmijët tonë. Ju falenderoj gjithë shumë për pjesëmarrjen. Lavdi të rënëve në masakrën e Reçakut, lavdi dëshmorëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Faleminderit shumë që më dëgjuat. Tani, me që sipas agjendës kemi paraportë që subjektet politike të përfaqësuara në Kuvendin e Komunës mund kemi kushdo që dëshiron me marrë fjalën, unë ftoj që të flasë. Shefqet Krasniqi, Lidja Demokratike e Kosovës. Mirëditë për gjithëve, i nderuar i Zoti Kryesues, të nderuar të pranishëm, përfaqësues, të deleguar nga gjitha institucionet, nuk po i përmend veç e veç, me përmbushsi Zoti Voker. Sot është fare i lehtë të flasësh për Reçakun. Sot është dhimbje ta kujtosh Reçakun. Sot është dhimbje sepse edhe sot pas 27 vitesh i ndije mbritmat e klithme të atyre të vrarëve e të masakruarve, të sakatuar nga regjimi barbari me Dësheliqit. Asnjëherë në jetën time nuk kam pasur misionin të tilla. Por falë Zotit, ato klithma, ato zëra, troketën e shtëpinë e bardhë, në dyert e natës, në veshin e generalit Mike Jackson, në syt e William Vokerit, dhe u bashkuan me lëvizjen gjithë popullore që nuk u gjunjëzua asnjëherë dhe me defeqet e pushkëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, me gjopën e dëshmorëve të martërëve dhe formuan 4 shkronja liri. Sot Reçaku nuk është i Reçakut. Sot Reçaku nuk është i shtimës, madje nuk është as i këtij kuvendi. Sot Reçaku është vetë historia e popullit të kombit shqiptar dhe sa herë që të ketë gjithmonë botë e jetë në këtë botë, Reçaku do të jetë i të gjithëve. Andaj, në emër të Lidhjes Demokratike Dega në shtime, shprehi me përulësi lavdinë dhe ndërimet banorëve të Reçakut dhe të gjithë atyre që përjetuan Reçakun. Lavdi. Lavdi. Në emër të Partisë Demokratike të Kosovës, Bajram Hajrizi. Të nderuara familje të martërëve, familje të dëshmorëve të Reçakut, të nderuar veteranë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, invalid luftës, bashkëvendas të Reçakut dhe ju qytetarë të shtimës, shumë i nderuari dhe i respektuari bashkëvendasi ynë William Voker të banori fshatit Reçakut. I nderuari kryesuesi i Kuvendit të shtimës Zotri Jakupi, i nderuari ambasadori i paqes Zotri Tahiri, të nderuar qytetarë komunal dhe gjithë ju të pranishëm. Sot në këtë sallë të Kuvendit nuk jemi mbledhur vetëm për të kujtuar një datë. Jemi mbledhur për të ulur kokën para një plagë që ende dhem, por që njëkohësisht na dha edhe emrin më të madh që ka një popull i ri. Reçaku nuk është vetëm një fshat, është një akt akuzë e përjetshme kundër barbarisë serbe. Reçaku është dëshmia se populli shqiptar i Kosovës u përball me një makineri gjenocidi, por nuk u thye kurrë asnjëherë. Më 15 janar 1999 në Reçak u kry një nga krimet më të rënda kundër njerëzimit në Evropën e pas luftës së dytë botërore. Gra, burra, plesh të rinj, qytetarë të parmatosur u masakruan mizërisht vetëm sepse ishin shqiptar dhe sepse donin të jetonin të lirë në tokën dhe në shtetin e tyre. Por nga këtë tokë e përgjakur u ngrit një e vërtet që e trënditi edhe botën demokratike. Falë, tashmë bashkëvendasit ton William Voker, ish shefi misionit të OSB-s, që në Reçak ditën e 16 janarit do të deklarante me një fjalë të vetme: kjo është masakër dhe kjo është krim kundër njerëzimit. Këtë fjalë të ambasadorit Voker i dha një zot dhimbjes sonë, i hapën sytë botës, e quan Kosovën drejt ndërhyrjes ndërkombëtare dhe drejt çlirimit të vendit tonë.
Reçaku u bë kthejse historisë, Reçaku u bë alarm që e zgjoi ndërgjegjen e botës, por nuk do të harrojmë një gjë, se sikur të mos ishte rezistenca e ushtrisë shqiptare të Kosovës, sikur të mos ishte gjaku i dëshmorëve dhe i martërëve tonë, asnjë diplomat nuk do të ishte çfarë atë të dëshmonte. UÇK-ja nuk ishte zgjidhje, ishte domosdoshmëri. UÇK-ja ishte përgjigjja e një populli që nuk pranon të merë robërinë në Kosovë. UÇK-ja ishte zëri i Reçakut, i Prekazit, i Drenicës, e i Dugaxhinit, e i gjithë Kosovës që do të thoshte mjaft. Këtu në këtë tokë të Reçakut u dëshmua se populli shqiptar nuk kërkoi luftë, por kur lufta ju punua, u ngret me dinjitet, me sakrificë dhe me heroizëm. Familjarët martërëve dhe dëshmorëve, dhimbja juaj është plagë e gjithë Kosovës. Gjaku i bijave e i bijve tuaj nuk është tar, ai është bërë themel i shtetit tonë. Sot 27 vjet më vonë ne kemi detyrë morale, kombëtare dhe historike që Reçakun të mos harrohet kurrë, që krimi të mos realizohet dhe që drejtësia të mos vënohet përgjithmonë. Pa drejtësim për Reçakun nuk ka paqe të vërtetë. Pa ndëshkim të kriminalëve nuk ka pajtim me Serbinë. Reçaku është betimi ynë e vërtetë se nuk harrohet kurrë. Reçaku është flamuri ynë i përgjakur që na kujton se liria nuk u dhurua, por u fitua me gjakë. Lavdi e përjetshme martërëve të Reçakut, lavdi ushtrisë shqiptare të Kosovës, nderem për familjet që mbajtën mbi supe dhimbjen më të madhe që ka njeriu. Zoti i bekuft Reçakun, Zoti i bekuft Kosovën. Faleminderit shumë zot Realizi. Dëshiron dikush tjetër të merr fjalën, nëse ka dëshirë, lidhërisht urnani sot pa dallim politike, banor, ju prezant që jeni zoti Shavoni, ambasadori i paqes, fjala është e juja, unë. Mundesh edhe aty, mundesh me dalë në Faleminderit për ju, faleminderit për prezencën. Banor të nderuar nga Reçaku, qytetarë të shtimes, komunitetit shqiptar, i nderuar ambasadorin, qytetar Deri i Republikës, zoti Volker, ka qenë nder dhe krenari që prezenca juaj, angazhimi juaj në diplomacinë botërore, bëri që NATO-ja dhe forcat e aliate shqiptarëve të intervenojnë dhe ndërprejnë masakrat e shqiptarëve në Kosovë. Faleminderit shumë. Sot është një përkujtim, mesazhi im ka ardhur nga OKB-ja, në momentin kur bombardimet filluan në Reçakut, masakrohej, unë marrni materialet me Këshillin e Drejtave të Njerëzit edhe kërkoj ndihmë misionit shqiptar pranë OKB-s. Me gjitha ato materiale u munduam që të kaloj në rezoluta në Kombin e Bashkuara dhe sot ndihem krenar që mesin juaj nga Zheneva ndërkombëtare është me të vërtetë krenari që janë përballë samdezve qytetarëve të bekuar. Ju faleminderit. Faleminderit shumë zoti Shaboni. Dëshiroj dikush tjetër të merr fjalën. Urnani Adem, përparem. Mirë, pra, nëse nuk kemi ndonjë fjalë tjetër, para se mi kalu fjalën ambasadorit Walker, në emër të Kuvendit të komunës së Shtimës, unë kom realizu 2 minjoje për ambasadorin Walker, si minjoje si qytetar i ne kemi, ju si për informat, ambasadori Walker është qytetar në Deri i Shtimës, një prej çmimeve të para që është dhënë në Republikën e Kosovës. Mirë po ne si kuvend, ne si antar, ne si familjar, si dashamir, po kemi dëshirë që ambasadorin ta kemi qytetar të përjetshëm të Shtimës dhe me këtë rast shpresoj që me këtë dokument i cili do të formalizohet me mbledhjet e radhës së komunës, ambasadori do të jetë qytetar i përjetshëm i Shtimës. Dhe unë e ftoj ambasadorin që ta merr këtë minjoje, pastaj edhe zotri Shefqet Krasiqi nga LDK që të jetë dokumentin tjetër, kështu që bashkërisht do t'ja dorëzojmë. Ambasador, ju ftoj që dalim poshtë ta bëni një fotografi dhe të merrni 2 minjoje nga kuvendi komunës pra në emër të gjithë anëtarëve të komunës.
never heard that title before. You will now. Thank you very much. Thank you. The floor is yours. Okay. Should I talk from here or up there? Please sit down. I always say Mbledhje to whatever Albanian audience I meet, since that's one of the 2 or 3 words I have learned in the last 27 years. Unë zakonisht filloj me një Mbledhje, një fjalë që këto 27 vitet e fundit është fjala vetme të cilën e kam mësuar këtu. I am obviously extremely pleased. I am honored to be with you here this morning. Jam shumë i kënaqur dhe i nderuar të jem këtu prezant me juve sot këtë mëngjes. I always ask an audience wherever I go. I'm not quite certain who is in the audience. I've been told there are any number of the villagers of the village of Reçakut who are here with me this morning. Could all of you raise your hands who are from Reçakut? Zakonisht para se me ardhën bëj pyetje se kush është audiencë, kush do të jenë pjesëmarrësit në atë takim, dhe kësaj herë më kanë thënë se do të ketë banor të fshatit Reçakut, kështu që ju kisha lutur banorëve të fshatit Reçakut ta ngrihtni dorën, vetëm ta di cilë jeni. Oh my God. Oh my God. Okay, thank you very much. Faleminderit shumë. This is obviously not the first time I've been in this building. This is not the first time I have been in front of an audience here in Mbledhje, and I am obviously proud to be here with you this morning. Është e saktë që kjo nuk është hera e parë që jam në këtë objekt, kam qenë edhe më herët kam qenë edhe në komunën e Shtimës, mirë po me të vërtet ky moment, kjo ditë e sotme është për mua ditë krenarie që jam prezant me juve këtu. I'll start by saying I was very impressed by a few of the words of the representative of the LDK party here in his introductory talk. Fillimisht kisha dashur t'ju njoftoj, t'ju tregoj se isha mjaft impresionuar me fjalët në fjalën hyrëse të zotëriut përfaqësues nga Lidhja Demokratike. When he made the statement that Reçakut used to be something of importance to the people of Reçakut. Kur tha se Reçaku përpara më herët ka qenë një fshat i rëndësishëm për banorët e Reçakut. As a result of what happened on January 15th, dhe si rrjedhoja asaj çfarë ka ndodhur më 15 janar, it became something of importance to the municipality of Mbledhje and remains that to this day. U bë diçka më e rëndësishme edhe për komunën e Shtimës dhe edhe sot vazhdon të jetë e rëndësishëm fshati Reçakut. And every year that goes by, I'm adding to your words, every year that goes by, edhe po shtoj fjalët e juaja edhe pak, se çdo vit që kalon, the word and the meaning of the word Reçakut has become important to the entire country of Kosovo. Domethënia dhe emri Reçakut bëhet çdo ditë më i rëndësishëm me bekalimin e viteve në gjithë Kosovën. And with each passing year, it is now becoming more important and stands for something to the people of the world. Dhe vit pas viti bëhet diçka edhe më e rëndësishme për gjithë botën. As I say, I first came here to know what the word Reçakut meant, that it meant a small village, somewhat isolated, somewhat beyond the modernity of Pristina and the rest of the world, on January 16, 1999. Herën e parë kur kam marrë këtu, domethënia e fshatit emrit Reçakut për mua ka qenë diçka shumë e vogël, një fshat i vogël, jo edhe shumë larg modernës së Prishtinës të asaj kohe, dhe një fshat i vogël normal, si çdo fshat tjetër. And obviously in the intervening 27 years, every time I come to Kosovo, and even in other parts of the world, I'm asked to talk about what Reçakut meant to me and what Reçakut means to the world. And so I've gone over the story of that day in my life, January 16th, 1999, many times. Dhe tash, mas 27 viteve, sa herë që flas për Reçakun në Kosovë apo edhe jashtë Kosovës, unë e kaloj atë pjesën e bisedës ku tregoj se çfarë do të thoshte Reçaku, çfarë ishte Reçaku për mua
ditën e 16 janarit, pasi që ka ardhur një ditë më vonë, 16 janarit të 99-s, po foli diçka tjetër për Reçakun. But it's not only during my visits here, once or twice a year, when I come on this special day, or I come to express my appreciation for the fact that Kosovo is now a free and independent country. Nuk është vetëm gjatë dy vizitave të mia në vit që ndodhin këtu për këtë datë që mundohem mos ta anashkaloj, edhe një herë tjetër në vit që vi këtu. But hardly a day goes by in my life when I'm not in some way reminded of what happened in Reçakut, what I saw, what I did, and what Reçakut represents to me, to Shtimli, and to the world today. Edhe në ditët e sotit rrallë ndodh ndonjë ditë që kalon që nuk më kujtohet Reçakun, popullin e Reçakut dhe atë ditë çfarë ka ndodhur në atë kohë këtu. But I don't also not be reminded of Reçakut almost everywhere I go, because I will go into a hotel in Vienna, I will go into a restaurant in Manhattan, I will go to some place in which I barely expect to meet an Albanian, far less I will meet someone who will come up to me and say, Mr. Ambassador, I am from the village of Reçakut, and thank you for what you did for us. And what I am saying is that there are villagers from Reçakut who are now spreading the word all over the world, and doing so in an admirable fashion. Ndodh në hotel në Vjenë, në ndonjë restoran në New York, Manhattan, apo në vende tjera, shumë shpesh ndodh që më ofrohet ndonjë ku nuk e kisha besuar që do të kishte ndonjë shqiptar më afrohej, vjen dikush edhe më flet, më thot ambasador, unë jam nga fshati Reçakut ose jam nga rrethina e fshatit Reçakut, edhe me të vërtet mundem t'ju dëshmoj juve dhe t'ju siguroj që ata janë një lloj ambasadori, ata e përfaqësojnë Reçakun në mënyrën më të mirë të mundshme në ato vende ku i takon. So what am I saying? I'm saying that with every day, with every week, with every month that goes by, the initial efforts of the people of Reçakut and certainly the municipality of Shtimli have done incredible things to get the word out, not just about Reçakut, but about what the situation was in Kosovo pre-January of 1999. Një po çka dua të them, çdo ditë, çdo javë, çdo vit që kalon, banorët e fshatit Reçakut, komuna, banorët e komunës Shtimës, kanë arritur që ta shpërndajnë lajmin, që ta shpërndajnë informatën se çfarë do të thoshte Reçaku për ne në atë kohë, edhe çka është në të ardhmen, në tashme në të ardhmen që është ndodhur në fshatin Reçakut dhe regionin në përgjithësi. But as important as getting the story out about what Reçakut means to me, what Reçakut means to you, what Reçakut means to Kosovars, wherever they are, there was an effort around the world, I think, based on Albanians traveling the world, the diaspora, whatever, to get the word out about what the word Reçakut signifies in today's world. Mirë, po jo vetëm banorët e Reçakut dhe të Shtimës, jo vetëm ne, por të gjithë shqiptarët në diasporën shqiptare, kudo në botë, në mënyrën më të mirë të mundshme mundohen ta shpjegojnë se çfarë domethënie ka fjala Reçakut për botën tonë, për këtë vend këtu. If you'll excuse me, I'm going to climb up those stairs again and sit down so I can... Thank you. I'm illustrating by that I'm a much older man than I first came to see the village of Reçakut. I have just completed my 90th birthday here in Kosovo 3 or 4 months ago, and you can see I have my weaknesses, but I also have my strengths. And what my strengths come from is knowing people from the village of Reçakut, people from Shtimli, Albanians from Kosovo, Albanians from Albania, and now beyond that from people all around the world. That makes me feel much stronger than my 90 years. Fakt
fakti që më dashtë të heci për atje deri këto, e dëshmon ato që unë i kom bo 90 vjetë, edhe jom plak, edhe nuk po mundëm bashkë me netin, edhe me qëndru për me bisedu me folën kohë gjatë. Mi po ullën këto, që ndihna pak ma mirë, ma komfort, duhet ju të tregoj që nuk është fjala Reçakëve, do më thënja fjallës Reçak, nuk ka të bëj vetëm me banorët e Reçakut sot edhe apo me banorët e shtimës. Fjala Reçak përmendet edhe shpërndarën në gjithë botën, nga gjithë shqiptarët e diasporës, nga gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë Kosovës. And to illustrate exactly what I'm trying to say, Për me ilustrua çka unë po du të them këtë moment, that what happened here pre-January 1999 and what has happened here, perhaps more importantly, post-1999, për me ilustrua ato çka po du të them, se çka ka ndodhur këtu para janarit 99-ës, e posaçërisht edhe pas janarit 99-ës, I'm going to introduce two young ladies who are with me this morning. du mi prezentu dy zonjusha treja, po thojmë treja, që janë me mu sot këto. They arrived last night Kanë ardhur më after ranë, I had gone to bed, masi që jom rane me shku me ranë me flet, ato kanë rritë në Kosovë. but they were determined to come and see the ceremony of this afternoon in Reçakut. Por ishin shumë të vendosura që të vinin dhe ta shihnin ceremoninë e Reçak. But more important is to what they are doing, Por më e rëndësishme in është a- të ditë se çka ato bajnë. not a village, but a small city in the heart of Virginia, where up until recently, I don't think anyone in that city would have been able to tell you where Kosovo was, far less Stimli, far less Reçakut. Po ato vinë jo nga një fshat, por nga një shtet I vogël në qendër të Virginia, që është një shtet në Shtetet e Bashkuara. Edhe ato çka bajnë për emrin Reçak edhe për emrin e Kosovës në përgjithësi atje. One of them is an Albanian Kosovar, Një nga ato është shqiptare nga Kosova. and the other one is a pure Yankee, a pure American. Edhe tjetra është një amerikane e pastër, më thonë ashtu. Please stand. Ju lutemi ngrituni, please. The one on my right Në anën e djathtë is the Kosovar Albanian. është shqiptarja, The one on my left, her left, në anën e majt is a school teacher është një in profesoresh Fredericksburg, Virginia. në Fredericksburg, Virginia, në Amerikë. The young Kosovar went to the United States, I believe, just before the war? Just after the war, yeah. Shqiptarja ka shku më një herë pas luftës këtu ka shku në Amerikë. And she arrived in Fredericksburg, Virginia, almost the only, I think, Albanian that lives there, Edhe mendoj që është shqiptari vetëm që jeton në atë qytet atje në atë shtet. and opened a small business. Edhe ka hapur një biznes të vogël. She met the young American lady Është njoftuar me një amerikane të re në atë kohë, who is a high school teacher in Fredericksburg. që është profesoresh në shkollën e mesme në Fredericksburg. And their efforts Edhe to tell the people of that city, Fredericksburg, Virginia, Edhe këto kanë bërë diçka për me njoftu popullsinë, nxënësit e atij qyteti, Fredericksburg, Virginia, about the history of Kosovo, especially what happened here on January 15, 1999, is incredible. They have produced in that very isolated part of the United States high school students, because the teacher teaches them about what happened here in Kosovo and what happened on that day and what happens after the day, the bombing. So these two ladies, by themselves, in an isolated part of the United States, are spreading the word, as very few other people are in the outside of Kosovo, about what happened here and what it means to the world. So I really wanted to, they got in late last night. The high school teacher has left her students to come here and see Kosovo so she could better tell the world what Kosovo is all about today in the aftermath of those terrible years. You may sit down now. Thank you.
Okej, atëherë, çfarë kanë bë këto dy zonjusha këto? Në qytetin e Frederiksburgut kanë arrit me shpërnda fjalën Reçak, me shpërnda historinë e Kosovës, edhe ngjarjen që ka ndodhur. Nxënësit e qytetit Frederiksburg mësojnë për historinë e Kosovës, edhe për ndodhit e 15 janarit, edhe për ndodhit e asaj kohe edhe sot në Amerikë. Profesoresha mbon ligjërata, Anita si ndihmëse e saj edhe tan kohën janë në sinkronizim, punojnë bashkëpunojnë edhe i mësojnë nxënësat edhe sot. Profesoresha e kalon mësimin atje për me ardhë, do të t'i kalon studentat pa mësim, mi ka tregu që po shkojnë Kosovë dhe për me qenë pjesëmarrëse e kësaj ngjarje, pasi që kjo është hera e parë e saj që vjen në ngjarje të Reçakut. I just want to say one further thing, which I hope you take it well. Një gjë të fundit ta them, ashtu shpresoj që ta kuptoni mirë. When I first came to Kosovo before the war, Para luftës kur kam marrë në Kosovë, I came as head of the KVM, kam marrë si kryesues I misionit verifikues. and I traveled often to villages and municipalities around the entire Kosovo. Kur shumë në për gjithë Kosovën, në për fshatra, komuna, vende të ndryshme. And I remember going into one village just after the war had ended and I was back in Kosovo for a few days. Në një herë pas luftës, më kujtohet kur kam shku në një fshat, më një herë pas luftës. And I went to a village, I don't even remember where it was or what it represented in terms of the politics or the history of the war. As nuk më kujtohet e vendi, as emri, as ai fshat çfarë domethënie ka pas për histori apo për luftën apo për diçka që më kujtohet si fshat. But I wanted to tell the villagers how much I appreciated being asked to meet with the village elders and the villagers. Por desha të shkoj të vizitoj edhe t'ju tregoj se çfarë domethënie ka për mua kthimi edhe qenunit bashkë me ta. But as I sat there in a village, dark, having a dark coffee and meeting the leadership of the village, I noticed something and I had to make a comment on it. Ulla, shkova ishte errësirë, ashtu mramje, ullëm, pinëm tupi kafe, një grup njerëzish aty, edhe pash diçka që duna me dhanë qatë koment. And at the end of the meeting, I was invited back. If I ever came back to Kosovo, Ambassador, please come and visit us again. Edhe herën tjetër, edhe në fund takimit më thanë, kur të vish, hajde t'lutëm herën tjetër edhe hajde na viziton. My acceptance of the offer was based on one condition. Pranimi I ofertës tyne ka qenë e bazuar me një kusht. And I might repeat that condition to the municipality of Mbledhje today. Edhe atë kusht më mja përsërit edhe sot mja përsëritën komunës të Shtimës. I looked at the audience before me and there were 4 or 5 rows of people. Në atë kohë, audienca njerëzit para me ishin 4-5 rreshta. The first 3 or 4 rows of people were all men. 4 rreshtat e parë ishin gjithë mashkuj. And the women of the village, the few that were there, were all in the back. Vajzën nga femrat ishin në fund të rreshtat. And I said, I'm not coming back to this village until there is a mixture of women and men in the audience. Thashun nuk vi më në vizitë nëse nuk ka përzierje, femrat mull përpara, mashkuj pak më mrapa, me pas përzierje në audiencë. Because in my few weeks and months in Kosovo, I had seen the strength, the wisdom, the courage of the women of Kosovo. Sepse për atë kohë sa isha, do të disa muaj në atë kohë sa isha në Kosovë, unë e kam pa mençurinë, zgjuarsinë, trimërinë edhe burrninë e femrave në Kosovë. So when I come back every year, I am noticing more and more scattered throughout the audience. Do vjet kur vi në Kosovë e shoh që femrat janë tu shpërnda më shumë të qenë më shumë prezente. I have been very, very impressed with the progress that has been made in Kosovo Edhe jam shumë impresionuar me arritjet, me as to progresin. finally the women are being recognized for what they are, one of the real strengths of this population. Përfundimisht po ja dim vlerën femrave në Kosovë dhe po e dim që ato janë
zgjuarësia e vendit tonë. So I must say I'm a little disappointed to see that the entire, well, the council that's here are all men. Kjo pjesa në këto janë gjithë mashkuj. I'm sure they are valued members of the city council, the municipal council. Vlerësojnë njerëzit e këshillit komunales. But the next time I come, I hope to see some of these young ladies sitting up here. Promise? Okay. That's all I have to say. I hope to see you later today, Kjo është e gjitha çka pata të them, shpresoj të shihemi më vonë, both up in the village në lart në fshat atje. and paying respect to what Reçakut means to you, what it means to me, and what it means to the world. Ti tregojmë botës se çfarë do të thonë Reçakut për juve, për mua edhe gjithë botën. Thank you very, very much. Faleminderit shumë. Ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrje këtu edhe konsideroj të mbyllun takimin për sot. Faleminderit gjithëve. Faleminderit ambasador.